U përshëndes, mirë se vini në edicionin informativ të orës 15 në Report Televizion. Unë jam Besmira Pelushaj. Ju ftoj të njemi fillimisht me disa nga titujt kryesor. Debat për gjobvënje mes dy copave të Partisë Demokratike i ka quajtur Erjon Veliaj akuzat dhe kundrakuzat lidhur me kullën Mali Tiranës. Në një intervist ekskluzivisht për Report Televizion, Veliaj tha se është e pa kuptim që familia që ka veshur me dzeza më shumë shqiptar të shpërblet nga Partia Socialiste. Jehona për bumin turistik të Shqipërisë nuk ndalet në mediat e huaja, së fundmi kanë qenë Daily Mail dhe televizioni kroat RTL që kanë shkruar për suksesin e jashtëzakonshëm të Shqipërisë këtë vit duke e quajtur Maldivet e Europës. Mbi 120.000 britanik dhe mbi 22.000 kroat kanë vizituar Shqipërinë këtë sezon. Ramiz Muçollari, 62 vjeç, është vrarë në banesën e tij nga forcat Renea, cilët kishin shkuar për ta arrestuar, pasi mbrëmjen e djeshme tentoi të vriste gruan dhe djalin. Ai refuzoi të dorëzohej dhe hapi zjarr ndaj policisë. Pas 8 orë negociatash, Muçollari mbeti i vdekur nga shkëmbimi i zjarrit me Renea. Arrest me burg vendosi sot gjykata e Tiranës për Indrit Aliun, i akuzuar për mashtrim dhe që u arrestua të premten pas denoncimit të një biznesmeni. Report Televizion mëson se ai u kërkonte biznesmenëve deri në 35.000 euro për të hyrë garant për marrje tenderash. Ka shkuar në 80 numri viktimave të zjarreve në ishujt Havaj. Autoritetet thanë se mira persona u gjendën përballë një skenari makthi. Evakuimi ishte shumë i vështirë për shkak të terrenit dhe pamundësisë për t'u larguar. Italia i kthen Shteteve të Bashkuara të Amerikës 266 objekte të lashta me vlerë 10 milionë euro, me vjetra datonë në shekullin e 9 para lindjes së Krishtit. Artefaktet ishin grabitur në fund të viteve 90 nga një rrjet ndërkombëtar i trafikimit të objekteve të trashëgimisë kulturore. Roma është pyer këtë shtu në Tiranë këtë herë jo më për një trofe europian siç ishte finalja Conference League në maj të 2022-shit, por për një misore me Partizanin, skuadrën kampione të Shqipërisë. Sfida me Partizanin luhet në orën 20, ndërsa Mourinho shprehur i lumtur që rikthehet.